Qeveria italiane dhe ajo shqiptare kanë arritur në një dakordsi për një marrëveshje të mundshme për njohjen e pensioneve të qytetarëve që jetojnë dhe punojnë në vendin Fshin dhe Anasjelltas. Grupet negociatore të dy qeverive finalizuan marrëveshjen për njohjen e tyre, sipas së cilës mbi 500.000 shqiptar në shtetin Fshin dhe mijëra italianëve që punojnë e jetojnë në vendin ton, respektivisht do të njihen sistemi i pensioneve dhe sigurimet shoqërore. Në konferencën e parë për shtyp pas përmbushjes së negociatave, ambasadori i Italisë Fabrizio Bucci theksoi rëndësinë e arritjes së kësaj dakordësie me spalve. Strumento giuridico che consentirà finalmente. Është një rezultat i rëndësishëm, një rezultat i madh, shumë i madh. Në Itali ka më shumë se 700.000 shqiptarë dhe 50.000 biznese drejtohen nga titullar shqiptar. Kontributi i dhënë nga shtetasit shqiptar atje është i jashtëzakonshëm. Edhe shtetasit italian mund të përfitojnë tani në Shqipëri. Kjo marrëveshje do të jetë instrument juridik që përmbyll këtë projekt në marrëdhëniet tona bilaterale. Ministra e Financave dhe Ekonomisë, Delina Ibrahimaj, më herët bëri me dije palët përfituese të kësaj marrëveshje. Marrëveshja që është dakordsuar mbulon pensionet e pleqërisë, mbulon sigurimin për përfitimet për sëmundjet dhe barlindjet, dhe mbulon gjithashtu sigurimin për papunësinë. Megjithatë, Geri Ballo, nismëtare e peticionit Pensioni është një drejt, nënvizon se nuk ka ende një datë e cila të përcaktoj hyrje në fuqi të kësaj draft marrëveshje për efekte procedurale. Nuk është një datë, por ama fondi e rëlëvruar në fakt nga Parlamenti Italian me anë të amendamentit të senatorit Nanicini, është në dispozicion që nga fillimi i vitit 2023.